Pasoja që prekin qytetarët të shkaktuara nga monitorimi i dobëtit cilësisë së ajrit në Ballkanin Perëndimor mund të përmbledhen si më poshtë. Qytetarëve të Ballkanit Perëndimor u mungon informacioni për gjendjen aktuale të ndotjes së ajrit. Pa monitorim zyrtar dhe të detajuar nuk ka bazë për zbatimin e masave nga organet kompetente. Pa monitorim të vazhdueshëm, institucionet publike shëndetësore nuk janë në gjendje të monitorojnë dhe hetojnë ndikimin e ndotjes së ajrit në shëndetin publik. Mungesa e mjeteve të përshtatshme matëse të ndotjes së ajrit në nivel kombëtar dhe lokal pengon më të zhvillimin e menaxhimit të cilësisë së ajrit. Hapi i parë në tejkalimin e sfidave të monitorimit të cilësisë së ajrit përfshin investimin në sistemet e monitorimit të cilësisë, analizën dhe menaxhimin e të dhënave. Zhvillimi i sistemeve të detajuara për ndotjen e ajrit në nivel kombëtar dhe lokal. Forcimi i kapaciteteve të institucioneve vendore për të dhënë të dhëna shtesë për konsumimin e energjisë në familje. Rritja e mbulimit gjeografik të rrjeteve të monitorimit të cilësisë së ajrit me fokus të veçantë, zgjerimi i kamës për monitorimin e grimcave PM 2.5, si dhe monitorimi i vazhdueshëm i grimcave të dëmshme në të gjitha zonat urbane. Monitorimi i grimcave të dëmshme për të përfshirë matjen e përbërjeve kimike të atyre grimcave. Forcimi dhe trajnimi i vazhdueshëm i stafit të ngarkuar me mirëmbajtjen e stacioneve të monitorimit. Përmirësimi i monitorimit të cilësisë së ajrit në Ballkanin Perëndimor ka një rëndësi të madhe dhe kjo theksohet në agjendën e gjelbër, e cila është nënshkruar nga të gjitha qeveritë e rajonit. Disa nga drejtimet kryesore janë: reduktimi i fragmentimit të monitorimit dhe raportimit për cilësinë e ajrit ndërmjet autoriteteve kombëtare dhe lokale, zhvillimi i mjeteve të plota dhe të sakta për matjen e emetimeve të gazit, duhet të jenë prioritet në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Kuantifikimi i ndikimit të ndotësve dytësor, burimeve dhe shpërndarjes së tyre, me qëllim zhvillimin e strategjive efektive për reduktimin e ndotjes së ajrit. Zhvillimi i mjeteve të besueshme për monitorimin e emetimeve, i cili është një rëndësie kombëtare për zbutjen dhe luftimin e ndryshimeve klimatike, është koha që detyrat e nënshkruara të kthehen në zbatim konkret. Ne duam të dim se çfarë marrim frymë.